Dy shtetas sirian janë vënë në pranga pasi janë kapur në flagrancë gjatë natës në fshatin Kapshtic, duke shoqëruar 8 shtetas egjiptian dhe algjerian, 4 prej tyre të mitur, për të kaluar kufirin ilegalisht. Këta shtetas organizonin dhe zhvillonin veprimtarinë e dhënies ndihmë për kalimin e kufirit në mënyrë të paligjshme, kundrejt fitimit. Ata ndihmonin emigrantë nga vendet e treta që të kalonin ilegalisht kufirin jeshil me Greqinë, me qëllim kalimin në Maltëzi dhe më pas në vendet e Bashkimit Evropian. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të drejtorisë vendore për kufirin dhe migracionin në Korçë, në bashkëpunim me stacionin e policisë kufitare Kapshtic dhe me prokurorinë e Korçës, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Lugina 1, si rezultati të cilit janë arrestuar këta shtetas. Nga hetimet e thelluara të kryera prej 2 muajsh, rezulton se shtetasit sirian e kanë kryer disa herë këtë veprimtari kriminale më parë, por emigrantët janë kapur nga shërbimet policore në tentativë për të kaluar drejt malit të Zi. Ndërkohë, Drejtoria Vendore e Policisë bën me dije se vijojnë hetimet për dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie kriminale, identifikimin dhe kapjen e shtetasve të tjerë të përfshirë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Korçë për veprime të mëtejshme.